Dritan Prifti e publikoi video skandalin, u shfaqe Ilir Meta me zë dhe figurë me një blok pazaresh në dorë, si ai dut ordiner në janar të vitit 2011, por Prifti kishte nisur ta regjistronte në fshehtësi Metën që në fillim të vitit 2010, pas aleancës PD-LSI, që pas ndarjes së posteve, kur Meta mori portofolin e ministrit të jashtëm dhe të zëvendës kryeministrit, ndërsa Prifti të ministrit të energjetikës, Floriri shkonte vazhdimisht në zyrën e Priftit për pazare, siç edhe konfirmon video. Meta e përdorte postin e ministrit të jashtëm si kamuflim, ndërsa në prapasken urdhëronte Priftin të ndante koncesionet për klientët e tij dhe të Monikës. Në zyrën e Priftit shkonte shpesh në emër të Metas, edhe I besuari I tij, Fari Balliu, duke bërë pazare. Por sot do të ndalemi tek një fjalim I Ilir Metës, sapo kishte nisur aleancën me Berishën për të qeverisur së bashku. Çfarë thoshte Ilir Meta dhe si e justifikonte aleancën me PD-n e çfarë bënte në të vërtetë? Në fjalimin e tij para se të niste një nga fushatat më të mëdha të korrupsionit dhe plaçkitjeve, Ilir Meta thoshte se qeveria PD-LSI do të luftonte korrupsionin. Kjo është qeveria e sinergjive programore që do të cilin standarde më të larta mirëqeverisje, solidariteti dhe gjithëpërfshirje në politikat e saj, kohezion e paqe sociale, si dhe shërbime më cilësore ndaj qytetarëve shqiptar. Kjo qeveri do të ketë në programin e saj një tërësi reformash institucionale që do të konsolidojnë më shumë shtetin e së drejtës, ndarjen e pushteteve dhe pavarësinë e tyre, zbatimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit. Tha Meta në 16 shtator 2009, teksa u kishte vënë syrin vendeve të punës, hidrocentraleve, guroreve e të tjerë. Integrimi ishte një tjetër mashtrim për të kamufluar etjen për të vjedhur. Objektiv madhor yni dhe kërkesa drejtpërdrejtë e procesit integrues është rritja e cilësisë dhe zbatueshmërisë së ligjeve si një sfidë e madhe për zhvillimin tonë të përgjithshëm, përballimi së cilës është gjithashtu përcaktues për suksesin e mëtejshëm të integrimit tonë europian. Politika jashtme e qeverisë së re do të synojë të forcojë rolin e Shqipërisë në përputhje me stadin e ri të integrimit tonë, në mënyrë të veçantë duke pasur në konsiderat arritjen më madhore, atë të antarësimit në NATO, vetëm pak muaj më parë, duke kontribuar për rritjen e paqes dhe të sigurisë, si dhe për forcimin e stabilitetit në rajonin tonë kudo, ku do të na kërkohet të kontribuojmë si pjesë e kësaj aleance. Në fund Meta tha se: "Sot jam këtu për arsye se forca politike që unë drejtoj u krijuar për të shërbyer integrimit evropian të Shqipërisë, dhe LSI-a nuk mund të mungonte në këtë moment të rëndësishëm për vendin tonë dhe për qytetarët tanë, për dhënë kontributin e saj të rëndësishëm, të domosdoshëm dhe historik, në mënyrë që të gjithë shqiptarët të përmbyllin fazën më të rëndësishme të integrimit tonë, atë të antarësimit në BE. Sot është 16 shtatori, dita e konferencës së pezës, prandaj dua t'i ftoj të gjithë që të mos ngatërrojnë mesazhin historik që dhan patriotët shqiptar, pa dallim feje, krahinë e ideje më 16 shtator të vitit 1942, i cili është mesazh I bashkimit për interesat e kombit tonë. Interesi I kombit tonë është integrimi në BE, ndaj askush nuk duhet të mungojë në këtë detyrë të rëndësishme ku na thret vendi, interesi I tij dhe mbi të gjitha vota e qytetarëve shqiptar. Historia më pas dihet se si vijoi. Pazare, pazare, pazare." Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.